Mirdita, java që lam pas, ka treguar një trend të rritur të rasteve të konfirmuara COVID-19. Rritje të shtrimeve të rasteve në spital. Kemi pasur shtim të rasteve në terapi intensive dhe të rasteve që kanë kërkuar intubim. Fatkeqësisht, kemi patur dhe raste që kanë humbur jetën. Aktualisht, kemi transmetim komunitar në disa bashki të vëndit. Është një situatë serioze epidemiologjike e COVID-19 në të gjithë elementet e vlerësimit të saj. Kjo situatë kërkon në reflektim nga ana e qytetarëve për të mos ulur vigjilencën duke respektuar masat e vendosura dhe bizneset të zbatojnë protokollet e sigurisë. Në 24 orët e fundit kanë humbur jetën dy qytetarë, një rast 70 vjeçare nga Tirana dhe një rast 66 vjeçare nga Shkodra. Me gjithë përpjekjet e stafit mjekësor e kanë humbur këtë betejë me COVID-19. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve. Situata në spitalin infektiv përvjon e rënduar. Kemi 85 pacient të hospitalizuar, 10 pacient janë në terapi intensive, 4 janë në raste të rënda të intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit, në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, janë kryer 585 testime për COVID-19 dhe kanë rezultuar pozitiv 117 raste. Shpërndarja geografike e rasteve është përkatësisht: 41 raste në Tiranë, nga 9 raste në Shkodër Kavaj, 7 raste në Korçë, 6 raste Puk Lezhë, nga 5 raste Durrës Kurbin, nga 4 raste Kruj, Mirdit, Tropoj, 3 në Fier, 2 raste Kolonjë, Lushnjë, Vlorë, Matë, nga 1 rast në Memalijaj, Ura Vajgurore, Pogradec, Kamës, Berat dhe Elbasan. Në 24 orët e fundit janë shëruar 68 qytetarë, duke çuar në 2014 numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë. Në vendin tonë aktualisht kemi 1462 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Kruj dhe Durrës. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet qytetarëve të tregohen të kujdesshëm në ambientet e punës, aty ku ofrohen shërbime në çdo ambient publik, për të respektuar masat e higjienës, distancën fizike, të shmangin kontaktet, dhënjet e duarve për qafimet, të vendosin maskët aty kur nuk është e mundur të ruhet distancimi fizik. Respektimi i distancës, vendosja e maskës, higjiena vetjake dhe kolektive janë mënyra e vetme për të mënjanuar apo për të minimizuar transmetimin e COVID-19. Nëse dyshoni se jeni të prekur nga COVID-19, ju lutem izoloni dhe telefononi 127 nëse do të keni shenja të COVID-19. Nëse do të keni shqetësime psikologjike apo pyetje për COVID-19, drejtohuni në linjën e gjelbër 0800 20 20.